However, the waste issue can arise because the items are quickly perishable, said Ms. Bell. Megjithatë, ose gjithsesi, çështja e mbetjeve mund të ngrihet si çështje mbetjet, sepse artikujt janë artikuj që kalben shumë shpejt, tha zonja Bell. At the charity's outlet in Leeds, for example, warehouse manager Phil Cash said he collects up to 2 tons of bread products a day across the city, the largest volume from Marks and Spencer and Sainsbury's, but has to spend up to £3,500 a year itself to dump perished items. Në pikën e shitjes së organizatës bamirëse në Leeds, për shembull, menaxheri i magazines Warehouse Phil Cash tha se ai mbledh deri në 2 ton produkte buke në ditë anë mban qytetit. Volumi më i madh vjen nga Marks and Spencer dhe Sainsbury's, but has to spend up to, por i duhet që të shpenzoj deri në £3,500 në vit, por vetë organizata bamirëse, bet fjalë për itself këtu, duhet të shpenzoj deri në £3,500 në vit për të flakur artikujt që kalben. Që nuk ka ku i çojnë si përfundim sepse janë kalbur. Particularly with things like baguettes, they have a particularly short shelf life, so being able to redistribute them, we just can't do it fast enough. Some things still get wasted, he said. Veçanërisht me gjëra si bukët franceze, baguettes, ato kanë veçanërisht particularly për shtuar theksin, një jetë të shkurtër, short shelf life. Thelbi shelf life, jeta sa zgjat në një raft, shitje fel për fjalë. Ron gjatë ose ron shkurt, short shelf life që ron pak. So being able, kështu që të pasurit mundësi për t'i rishpërndar ato, so being able to, we just can't do that, kështu që nuk mund ta bëjmë dot aq shpejt sa duhet. Pra, disa gjëra, prap still përfundojnë si mbetje, get wasted, shpërdorohen, thot ai. Pavarësisht se merren nga supermarketet, nga kompania, nga charity që është në Leeds, prap disa gjëra i flakin edhe vetë sepse nuk arrin dot që t'i shpërndajnë. Mr. Cash said one branch of Marks and Spencer told him it had a food wastage allowance of 3% of its £1 million weekly takings, although the company said it did not recognize the figures. Zoti Cash tha se një deg e supermarketit Marks and Spencer i thati se kishte një wastage mbetje, allowance lejim of 3%. Pra thelbi është që of its £1 million weekly takings, nga £1 million blerje takings, 3% kishte 3% maksimumi mund të jetë për mbetje, për të flakur. Ky është thelbi i wastage allowance, dhe pastaj shifra 3%. Megjithatë, kompania tha se nuk i njihte shifrat. Joanna Blithman, food journalist and author of Bad Food Britain, said bread has been used as a loss leader for years. Joanna Blithman, gazetare e ushqimit dhe autore e ushqimi keq në Britani, tha se buka është përdorur, present perfect passive has been used, si një artikull që shitet nën çmim prej vitesh. They are what's known as value items, to put a kind of halo around everything else that's on the shelf. So people will look at it and say, oh, cheap bread, that must mean it's a cheap chain, and it clearly isn't, she said.